Në drejtimin e prefektes së qarkut të Vlorës Evis Allushi u mbajt gjatë kësaj të mërkure takimi për paketën e sigurisë në shkolla. Prefekti Allushi ishte prerë kur tha se nuk ka shumë lajme të mira që vinë për sigurinë në institucionet arsimore, duke renditur një sër problematikash. Raportet që vinë për gjendjen e sigurisë në shkollat e qarkut të Vlorës, por edhe në rang kombëtar, nuk sjellin lajme të mira. Ka problematika dhe janë të njëjtat problematika që janë trajtuar edhe në takimet e mparshme, por me sa duket nuk kanë gjetur zgjidhje. Pothuajse të gjithë elementët e paketës së sigurisë në shkolla paraqesin problematika. Mungesa e sinjalistikës rrugore në shkolla, kryesisht rurale, por edhe aty ku ka përsëri ka probleme. Kamerat e sigurisë në pjesën më të madhe janë jashtë funksionit, mungesa e semaforëve, siguria ushqimore është një tjetër problem që shqetëson fëmijët, por edhe prindërit e tyre. Transporti urban, mungesa e lëndës djegëse për ngrohje, fikset e zjarit, evakuimet në rast nevoje, përdorimi i duhanit, i celularit e problemeve të tjera të cilat vazhdojnë ende të jenë të pazgjidhura. Prefektja Evis Allushi theksoi se për sigurinë në shkolla duhet të mendohet dhe të përfshihet e gjithë shoqëria, si dhe të nxitet komunikimi prindër-mësues. Duhet të mendojmë seriozisht çdo orë dhe çdo ditë, jo me fushata, për sigurinë e shkollave tona, për sigurinë e fëmijëve tanë. Këtu duhet të përfshijmë të gjithë shoqërinë, prindrit, këshillat e tyre në përshkolla, pushtetin vendor, organizatat rinore, shoqërinë civile, biznesin, por edhe të tjerë. Duhet të tërheqim prindrit drejt shkollave, duhet të nxisim komunikimin prindër-mësues, duhet të shpeshtohen takimet shkollë-komunitet prindrish. Prefekti Allushi u referua edhe çështjes së drogës tek nxënësit e shkollave, por edhe një raporti të kontrollit të lartë të shtetit. Ndërkohë që ndeshin dhe në fenomene negative, pikërisht në këto rrugë dhe në lagje, që mund kemi përfshirë këtu edhe përdorimin e drogave. Një raport i zgjeruar i kontrollit të lartë të shtetit, rezultati një auditimi të kryer nga shtatori i vitit 2021 deri në dhjetor të vitit 2024, ngre alarmin për funksionimin e sistemit të sigurisë në shkollat publike. Dhe në konkluzionin e këtij raporti, arrihet në përfundimin se siguria në shkolla gjatë periudhës që është kryer auditimi ka rezultuar një proces jo efektiv. Dhe sipas raportit të KLSH-s, ky dështim lidhet me mangësi të kuadrit rregullator, mos ushtrimin siç duhet të rolit të oficerëve, mungesën e monitorimit, raporte të cilat janë të paplota, mungesën e oficerëve të sigurisë në të gjitha shkollat, mungesën e koordinimit mes institucioneve kyçe. Duke ju referuar raportit UNESCO, prefektja Evis Allushi theksoi se nivelet e dhunës janë të frikshme në shkolla dhe aty ka shumë bullizëm. Shqipëria me nivel të lartë dhune tek 11-13 vjeçarët. Dhe sipas këtij raporti, nivelet e dhunës në shkolla janë të frikshme. Një tjetër problem që kanë shkollat tona është tendenca në rritje e bullizmit. Ka shumë bullizëm dhe këtë e dinë edhe pjesa më e madhe e prindërve, paçka se fëmijët në shumicën dërmuese të rasteve refuzojnë që këtë problem ta bëjnë prezant edhe tek prindërit e tyre. Dhe sipas këtij raporti në Shqipëri rezulton që 19.9% e nxënësve deklarojnë se janë të dhunuar, 22.6% djemë dhe 17.8% vajza.